27.000 fermerë të pajisur me NIPT nga 1 janari 2021 do të marrin karburantin 50% më lirë se sa e kanë blerë këtë vit. Heqja e taksës së akcizës, e karbonit dhe e qarkullimit do të kursej fermerëve 80 lekë për çdo litër karburant. Për kreun e Agrobiznesit Agim Rrapaj, ky është një vendim që do të rrisë fitimet e fermerëve dhe jo vetëm. Nëse buxheti i shtetit do të mungojnë disa fonde që i vinin nga drejt për drejt nga shitja e karburantit përmes taksave, tashmë do të marrë shumë herë më tepër, 2 apo 3 herë më tepër, siç ka përfituar deri tani nga rritja e prodhimit dhe njëkohësisht edhe nga situatat e tjera që do të përmirësohen. Informaliteti në bujqësi mbetet shqetësim, por Rrapaj thotë se lehtësimi i barrës fiskale do të nxjisë formalizimin e tyre. Është një ndër elementët kyç që do ndikojë pozitivisht në formalizimin e fermerëve. Janë të interesuar fermerët të formalizohen, duke pas parasysh përfitimin që kanë nga reduktimi i çmimit të karburantit dhe njëkohësisht ata do të kuptojnë se të formalizuar fitojnë më shumë dhe duke parë një praktikë të tillë ku fitojnë më shumë, sasia do të dhe numri i fermerëve do të rritet hap pas hapi. Në vend janë 300.000 fermerë dhe një vendim i tillë pritet i shtyjë ata drejt regjistrimit dhe të kenë NIPT për të përfituar naftën. Që të përfitojnë karburantin, ata do të pajisen me kartën e fermerit dhe do të marrin aq naftë sa u duhet për kulturën që do të mbjellin. Një vendim i tillë do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 1 miliard lekë, ndërkohë vitin që vjen pritet të rritet prodhimi dhe në këtë mënyrë do të reduktohet edhe importi.